Vllaznia e femrave debuton për herë të parë në fazën e grupeve të UEFA Champions League, duke u bërë para skuadrës shqiptare për femra që arrin të sukses. Këtë hënë skuadra shkodrane ka një rivale që do ketë kundër në fazën e grupeve. Pas shorë të hedhur në Nion të Zvicrës, bëhet fjalë për emrat të mëllit të futbollit evropian, me të cilët vajzat kuqimblu do të përballen. Kështu Vllaznia do të jetë në grupin A me ekipin e Chelsea të Anglisë, Paris Saint-Germain të Francës dhe Real Madrid të Spanjës. Pa diskutim, një grup ferri për skuadrën shkodrane. Në grupin B janë Wolfsburg, Slavia Pragës, Poltën dhe Roma, në grupin C Lyon, Arsenal, Juventus dhe Zürich. Ndërsa në grupin D, Barcelona, Bayern München, Rosengard dhe Benfica, ndeshjet e para do të luhen në datën 19-20 tetor, teksa faza e grupeve do të jetë deri në 10 tetor. Natyrisht synimi i Vllaznisë është një përfaqësim sa më dinjitoz në këtë fazë të rëndësishme të futbollit evropian.